Vendiun u shtronditur gjatë kësaj jave nga ngjarjet e rënda. Numri i lartë i vrasjeve dhe plagosjeve kanë shokuar opinionin publik shqiptar. Dy ditë më parë, një konflikt për motive të dobta në zonën e komunës së Parisit ka bërë që një punonjës i policisë Kufirit, i identifikuar si Erion Goxhara, të qelloi me 6 plumba mbi një 45 vjeçar. Efektivi i policisë së Kufirit Erion Goxhara vijon tjetë në Arati, pasi qelloi mbi kolegun e bashkëshortes së tij për shkaqe xhelozie. Policia ofroi 10.000 euro për të siguruar informacion të saktë për vendodhjen e tij. Si të mos mjaftonte kjo, një tjetër krim i rënd, tronditi Velipojën ku mbetën të vrarë dy persona. Autorët e ngjarjes ishin dy vëllezër të cilët ndodhen ende në Arrati. Ndërsa ditën e djeshme, një burr u gjeti pajet nga vajza në shtëpinë e tij në mirëditë. Një tjetër krim ka ndodhur në Memaliaj ku një 72 vjeçar u gjeti pajet në një humner. Ngjarja fillimisht u raportua si vdekje natyrale, por më pas u zbulua se i moshuari ishte vrarë. Sipas policisë, konflikti mes autorit dhe viktimës ishte i hershëm dhe pasoi në aktin makabër, pa kaluar as 24 orë nga e hëna e përgjakshme. Dhe një javë nga vrasja që tronditi vendin nga Pogradeci, policia shënon dhe raporton edhe dy akte të tjera të rënda ditën e djeshme, që e çon numrin e viktimave në 6 dhe disa të plagosur. Për aktin horror të Memalijajt, ku mbeti i vrarë 72 vjeçari Faik Hajdini, policia e Gjirokastrës ka arrestuar dy persona dhe ka shpallur në kërkim dy persona pasi bashkëpunuan për krimin, ndërsa ka shpallur në kërkim autorin Berti Kaushi. Sipas të dhënave të policisë, dyshohet se vrasja në mirëditë ka ndodhur të paktën 2 ditë më parë. Po ashtu edhe dy autorët e vrasjes në Velipoj vijojnë të jenë në Arrati. Si të mos mjaftonte kjo, një tjetër krim tronditi kryeqytetin, ku një shtetas amerikan vrau gruan indoneziane, dyqen të tij dhe më pas veten.